Faleminderit, i nderuar! Së pari, njëherë, në qoftë se do të donit që mos të ishte kaq shumë kjo për procedurë, dhe e nis me këtë pjesë, i nderuar, nuk do të lejonit disa fjalë që të gjithë kolegëve dhe të gjithë opinionin publik e kanë irrituar. Terrorizëm, sot, dhe skuthëlliqet e Llambadarit. Këto nuk duhet të ishin lejuar prej jush, në qoftë se do të flasim për procedurë dhe mos të kishte ardhur kjo situatë sot. Unë kam qenë me dhjetëra ditë vetë dhe me familjen time me ata njerëz në shesh dhe nuk kam qenë, as jam terrorist dhe as kam qenë kurrë me terroristë në shesh. Në qoftë se ka një protestë nga më paqësoret të bërë ndonjëherë në Republikën e Shqipërisë, është kjo që po ndodh sot. Se po të jetë për Lamalarin dhe skuthëlliqet e tij, do kishte vajtë sot, do kishte arrestuar gjithë pulat që mos pillnin vezë, sepse ato janë armët terroriste dhe kimike që po përdorin sot terroristët atje jashtë, në thonjëza. Atë duhet të bëjë shoku Lamallari. Se të merret me ata forcat e policisë që ka 4 vjet nuk i blen uniforma, se i harxhuat nga 700 euro për një kapele. Dalin policët e thotë i kemi me vrima, na i ka hëngër mola. Ata njerëz, bij nënash atje që i vini të përballen me njerëz normal dhe thjesht familjarë. I shikoni se nuk i keni dhënë orët shtesë dhe po i lini digjen vapë. Këtë shikoni. Të shikojë aktet terroriste të atyre kimikateve që po përdor ndaj atyre bij nënash që dalin atje për vjedhjet që po i bëni Shqipërisë, që po për ilaçet që mungojnë nëpër spitalet e Shqipërisë, për atë që ndodh me bujqësinë, për mjerimin që ndodh në bujqësi, për arsimin dhe për nënat që janë sot me djepet bosh se i kanë ikur fëmijët e tyre për shkak të politikës tuaj. Këtë do të ishte marrë Lamallari sot, sepse digjet lëkura e atyre protestuesve. Sepse bën 70 kilometër ato makinat e policisë në ditë dhe jo më shumë se nuk ta pranon qeraxhiu. Se vetëm një shoqërim që i bëjnë Ramës nga Çerma në Ardenicë vajtje ardhje ka mbaruar kilometrazhi që mund të bëjnë ata në ditë, se s'ka naftë me ndjek hallexhinjtë dhe kriminelat. Dhe janë të gjithë sot atje. Kështu që as unë, as familja ime dhe as ata atje nuk janë terroristë, po janë këtu për turpin që politika ju ka prodhuar në këto 13 vite. Zoti Alizoti.